Păi gjemea ka me vërsh me një mua t'i obat. Păi disa pune në kabodoni aty taj. He he, mërë Allah. Păi gjema veç me mordit, jo me dha. Ta shpesi ka shku ushtarë së kulli, unë met veç te aj. Ishalla e runë zoti e këthejet shnash e mirë të shpia. Edhe pse baba, kur as nuk ka menu e as nuk ka punu mirë për ta. Në mulli jo ka maran. Po dilke njeri, hybob! Shike diçka e, nike diçka e. E pse me punu te? Po bob, ma mirë është me fitu parën vet e mos me ashtri dërën kërkujt. Po me pas qip dikën, ti kështë marrë vesh e para. Po te edhem, na kur kur gjo s'ke namojmë sharpi njëri tjetrit. I kam dy gjesh shtyrë, vata herë. E nuk du me nëzi me bujt zezë. Nxeja shkohet për dy punë shpend. Qëllat ka ka me të vëzënet? Ose me punu për i dalë të shpis, ose për punë të kësia. Mu pëm duket që s'po ko interes mo për tije. Që ata dhe s'po t'vjen mo. Po edhe ti i vjen zërpi mi. Se puna t'jali ti, e në gjithë kjo kiqë. S'këtu. E s'muj t'i baci me t'blej kur gjo. Nuk i nevoj me na fol kur gjo beqa. Boba jam është i furt edhe shpet kom janë isi me punu. Veç është mje njerë me fol me dët. Me djal edhe me qik. Se njeri peja ti dakiku që bëhet prind, ma nuk menon për veti. Menon e shpare vlat. Anja i berit i ina. Psa i vogël sërsem. I ka godanit. E mërë Milan, mërë Milan. Nuk je heqi pa meqëm ti. Veç dyjes edhe gjemes nuk është kalaj me shqip dushk për Google. Unë e po fulli veç me fjallë që po fulli në përkatun. Apo fulli ti me fjallë katunit, apo fulli me ato që po i spikti dhe jaron ato. E shkrume, po dhe për dorë të unë ako e shkrune, ose... O, prete zenon, prete, qka pas ke mërë kështu? Qa po duk në anë ty, bre? Po veç hajkore bu në ashpen. Se pati ty brit nuk e kshalom. Jo, jo, dan, jo, unë e ica. I shala është hira e parë edhe e fundit që a i shkohë Milani vjen këtu të na. Mu gohë më rejt i shpendi. O, të në gjohë të adyl! A i ne që mshilja! Veç që i shok i bo bestem. Se vëllohë, i në shkel ma të kësha qipi i ty. A të mshilja të ka qep? A për të mshilja unë?